Salam aleikum, qka duhet me majt apo me ba në u largu syri keq nga shtëpia, pra qka duhet me ba Zoti të rujt. Amin. Zoti të rujt dhe ty. Qka duhet me ba apo qka duhet me majt? Duhet me mbajt islamin. Duhet me e ba namazin. Me majt të uhidin, monoteizmin, me u largu shirkut, me e fal namazin, me e ba dhikrin, me lëshu Kur'an, me lezu Kur'an, me ndëgju Kur'an, me hynë në shtëpi me bismillah, me ullë me bismillah, me pas mirë kuptim familja, me u lëshu derse në internet, me u lezu librat fetar, mos me ngu muzik, me ngu Kur'an, me pas mirë kuptim antarët e familjes, me e dasht dhe respektu njeri tjetrin mes vete, mos me pas përqamje urrejtje e as haramen atë shtëpi, sa herë t'ulluni, t'hani bukë, të ngritni prej bukës, me thonë bismillah, me thonë elhamdulillah, sa herë bini me ra me bismillah, me uqu me fal namazin e sabahit, qëto dush mi ba mës me t'kap syri keq. Qka mës me ba? Mës me ba shirk, mës me vendos syrat të kaltër, mës me vendos hudra para shpis, as lodra ose kukulla me i varë në për balkone, as patkoj të kuajve, as të pejleve, as të magarve. Gjitha këto janë shirk. Kështu e ruan vetën edhe Zoti ta bekon atë shtëpi, atë familje dhe ata njerëz. Allahu i rujt.